Resultat, se kanë bler 500 milion euro energji. Vitin që këta kanë bler 500 milion euro, Shqipëria ka prodhuar 2 miliard kilovatorë më shumë se që konsumon. A nuk është ky një krim monstruoz? Po si i vjedhin, më thoni ju mua. Kjo, Miss Babzia, Belinda, me ramen, këta kanë zgjedhë të dhunojnë ligjet dhe të zbrazin digat gjatë verës. Në një kohë kur kodi digave ndalon zbrazin e tyre gjatë verës, ja u shesin sekserët e tyre me 30 euro, me 40 euro, dhe sekserët e tyre e shesin në burs me 200 euro, me 180 euro, me 250 euro, dhe ndajnë parat me ta. Vjen vjeshta, digat bosh, atëherë blejnë nga 300-350 euro energjin. Ky është mekanizëm i tmerrshëm vjedhje ndaj qytetarëve.